një vendimarje e pajisur me këto element, heq çdo mundësi për keq interpretime, apo abuzime me të drejtën, apo ndalimin e subjektit rivlerësimit për të qenë pjesë e sistemit drejtësisë për periudhën 15 vjeçare dhe jep një zgjidhje përfundimtare dhe të plot çdo pretendimi, qoftë subjekti të rivlerësimit në të nesërmen, si dhe garanton mbrojtjen e interesit publikut të sankcionuar në kushtetut, por të mos lejuar kthimin e kësaj kategorie subjektesh në sistemin e drejtësisë për periudhën e përcaktuar në aneksin kushtetues. Për këto arsye, trupi gjykus, mbështetur në nenin 66, fraksion 1, gërma B, e ligjit numër 84 vitit 2016 për rivlerësimin kalimtar të gjyqtarëve dhe prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, me shumicë të votave të anëtarëve të tij vendosi ndryshimin e vendimit numër 2, datë 16.2.2018, të Komisionit Pavarë Kualifikimit si imposhtë, ndërprerjen e procesit rivlerësimit, ndaj subjektit rivlerësimit Adriatik Lalla. 2. Ndalimin e emërimit të Zotit Adriatik Lalla, gjyqtar ose prokurori çdo niveli, antar i Këshillit Lartë Gjyqësor ose i Këshillit Lartë Prokurorisë, inspektori i lartë i drejtësisë, prokurori i përgjithshëm për një periudhë prej 15 vitesh. Ndaj këtij vendimi, subjekti i rivlerësimit ka të drejtë të ushtrojë ankim në Gjykatën Evropiane të Drejtave të Njeriut në zbatim të nenit F, paragrafit 8 të aneksit kushtetues.